30 janë një vite më parë në 16 nëntorët vitit 1990, u rihap në Shkodrë Gjamija Plumbit, duke njësër kështu një, një rukëtim të rinë në besimin e Zotë për gjithë popullin e Shkodrës dhe Shqipëris, një kontribut të madhë dherë në organizimin e asaj dite dhe familja Myftia që banon për balë së Plumbit, dy për i dëshmitarëve të ati organizimi, me dy Myftia dhe Abdullah Myftia, tregojnë se para 16 nëntorit për herë të parë disa besimtar të ndryshëm që kishin marrë d Vlejzrit Miftia të regojnë në disa prej detajeve të organizimit. Ishte data 5 or, kur në nërë, kër e diskutu me në familinë tunë, që kërë kuhat pëstrojnë 15 të gjamisë, ishin ferra gjana. Punu me datën 6, 7, me datën 8, fillunen me ardhë njerëzit, ma si punu me, me datën 9, ditën e gjema, kina falë gjema e parë pa po vas, vetëm pa pa si si më fal mes ditë. Data 16 nënor, 19, 19 duhet me ken ditë feste të mëdha. Regjimi i atëhershëm ka qenë shumë i ashpër, shumë i egër. Një ashtu në pluhun prej dëshirës që kishin shumë njerëz ulën e u falën Vlezit Myftia, iniciator për rihapje e Gjamis, të rgojnë se si një dit para kanë marrë me një makinë qumshti, Hoxhen Hafis Abrikoqi dhe deri të nesërmen kur nisi ceremonia, nuk e din të askush se Hoxha ndodhej në familje e tyre, tërsa të rgojnë se si e kanë zjerë nga një derë e pasme, sepse o bori ishte imbushur edhe me policë. Familja Myftia që pak përmenet cët, e në shkalojnë atë familje, që familja Myftia është familja me mjevnin këllyqi, kor në Arabia ja me pru Islamin. Ashtë ma vjetën në këtë zonë, edhe nërë ma vjetën në qode. Pak përmenet, pra i kjo familja ashtë që afra inisiatorë edhe strehoj shumë mëftion, afi Sabri Koqin, në thënë që ishë urë të parat në orën 2-3 nëtës, afrajnë në qpi, pra policia do të me, me nabluku, në bloku, në thënë në rihapin atë ditë, rritit e dira, a burit e vjetër e juna, në dojnë më në nërë kapia dëzorme, në thënë, më më të zorme, me thënë, edhe erdi që s'kishin që me bëma më e për. A fi së brekoj që i pasra me, e futin në makinë qumshtit, sepse ishi marrë informacione që i pëngote, dhe të ngote, dhe me thënë që më, më prishë ceremonia. Gjetë me një, një shak që vite qumshti asaj ko që është për date që është në tret nacë, na e futin me në tret nats, e futin në më kinë e prunë në shpi, e ndërën me mërën, po ditë kërkush, përveç se pes vlezit edhe nana. Dullë me nga një derë që kishim dera e shpis, dhe me thonë, një derë e vogullë edhe në. Aspe, kem gjende me njuftu shokt, dhe me thonë që na pa dalim edhe në, kishte dëshirën e male, po ngana frikë sepse kishte ba, i kishte boj 25 vjetë burke dhe nuk ishte gjanë kalajt. A i në alandorë në. Qa biseda është bëmë? Ka dëni, si dëni, do të dalim. Ka pa dalim hoqë, thamë sepse nuk mund dalim nga dera borit, dhe mëse ka shumë kalab dhe ke policie një në Aty kanë kënë rrëth 50-55.000 vetë që kanë marë pjesë në gjami e plumit. Priga ishte e madhe por vlezirët mëftia dhe të tjerë organizatorë që morën pjesë, ja dollën për balë sigurimi shtetit, pa varsisht e prezent, ishin edhe snajperistat. i Shumë e pështirë, na kishim marë iniciativë, kishim marë parasysh edhe në përburgje, na kanë hypë edhe në, në makina policiet me na që me na nështu do t'ju jo, do t'ju jo përgosim këtu familjen ju. Ju jeni ata që na keni mrapshtu, që na keni bërë këtan të rumujna. Nuk morëm me parasysh se sa derisa ja arrit dit në ditë që bëj 16 nëntor. Para ditë mas ditë natën. Bile para ditë nuk nuk u dukshin shumë se sa na vishin mas ditë kur ikshin njerëzit na aty kishin probleme. U dorëte me me ndaj me, me bëj dezhur, tanë vleznit për me rujt deri sa zbarte drita që i fjedoqin për marë njëzit në punu. Para thaj qarki ki pas gjithka, në, unë në shpi teme, në qardak tem, edhe mund të kim pas një a 2 a 3 që mund t'i kem në njohë. Nësa s'na i perisat, pas i kanë kënë, në për në për uborë, në për anë të malit, në për këta rrugicat që i kanë Ka kënë bara ma malë, se atëherë nuk ka ditë që ka pa të mërgala. Problemi i persekutimit, dhe me thanë dihet e punë, se sa sistemi e ka kënë. E përbalume edhe, u kry me sukses. Përveç familjes me që kishte një rol kryesor në rihapjen e xhamisë së Plumbit, kontribuan edhe shumë emra të tjerë, ndërsa një ndimes dhanë edhe të Krishtër në organizimin e asaj ngjarje që ka shënuar historinë.